Një veprim historik ta themi në përkrahje të mbijeturave të dhunës seksuale gjatë luftës, mu në përvjetorin e 25 të themelimit apo të inaugurimit të rezolutës 1325 që ka të bëjë me gratë, paqen dhe sigurin, dhe nga sot e tutje i kemi këto produkte që janë punuar nga duart e arta, nga ato që unë i them janë heroinat e gjalla të Kosovës, sepse përderisa ne si të gjithë qytetarët e Kosovës kemi gëzuar lirinë tonë, kemi gëzuar pavarësinë tonë, ende këto gra dhe këto burra që janë të mbijetuar të dhunës seksuale gjatë luftës, ende ballafaqohen me pasojat shumë të thella që ata dhe ato kanë përjetuar gjatë luftës, sepse dhe sot dua t'i bëj thirrje të gjithë atyre qytetarëve, të gjithë atyre turistave që kalojnë përreth këtij aeroporti të ndalin në këtë kant që ne i kemi referuar si një qast për të, që të ndalen, të shikojnë dhe të marrin një kujtim nga Kosova, por nuk është vetëm një kujtim nga Kosova, po kjo është një punë e cila është bërë me shumë pasion nga këto gra, që ka qenë edhe si pjesë e trajtimit të tyre, por është edhe pjesë e dhimbjes së këtyre grave dhe burrave të Kosovës, dhe një simbol i vogël nga këta qytetarë tanë, nga këto vizitorë që vizitojnë Kosovën, është një ndihmë e madhe për të mbijetuar të dhunës seksuale gjatë luftës. Edhe një herë dua ta theksoj. As a Turkish embassy and the companies of Turkey here in Kosovo, we will be happy and proud to be part of this important and meaningful project. From Drenas and Jakova, women who used to be the victim of the war, thanks to the support of Yahya Agho Foundation, initiative of Yahya Agho Foundation, they can find a kind of spiritual rebirth, first of all. And second of all, which is equally important in my opinion, they can find an opportunity to get financial support for the beautiful work that we all see here. I think it speaks more than words. So as an ambassador, as an embassy, as the companies of Turkey here, we will be proud and happy for this opportunity.